Ndryshimi i ligjit për regjistrimin e tokës bujqësore për disa muaj u ka hequr të drejtën bashkive të trajtojnë dhe zgjidhin këto probleme. Sipas ligjit 20 të vitit 2020 për përfundimin e procesit kalimtar të pronësisë në Republikën e Shqipërisë, bashkive u hiqet kompetenca për trajtimin e kërkesave të fermerëve që kanë aktet e marrjes së tokës së pronësisë dhe duan të regjistrojnë një hipotekë, por edhe kompetenca për ata që nuk kanë një akt të tillë dhe duan të pajisen me të. Kjo bëhet e ditur nga drejtoria e drejtorisë juridike pranë bashkisë Korçës, Angela Dishnica, e cila sqaron se sipas të një ditëligj, këtë detyrë tashmë ka Agjencia Shtetërore e Kadastrës, ndërsa bashkia ka të drejtë të marrë vetëm kërkesat nga ana e fermerëve dhe t'i dërgojë pranë AŠK-s për trajtim dhe zgjidhje. Fermerët këto kërkesa mund t'i kryejnë si pranë institucioneve vendore si bashkive apo njësive administrative, por dhe direkt në Agjencinë Shtetërore të Kadastrës. Dishnica bën të ditur se afati fundit për pranimin e kërkesave për regjistrimin e tokës bujqësore është 7 nëntori këtij viti, pra 6 muaj nga hyrja në fuqi e ligjit. Nga ana tjetër, Agjencia Shtetërore e Kadastrës është ende në pritje të daljes së udhëzimeve dhe akteve nënligjore të cilat do të specifikojnë mënyrën e trajtimit të këtyre kërkesave dhe zgjidhjen e tyre rast pas rasti. Me hyrje në fuqi të këtij ligji, pranë bashkisë së Korçës janë depozituar vetëm 24 kërkesa nga ana e fermerëve, ndërsa para hyrjes në fuqi të tij, bashkia e Korçës ka administruar 2391 aplikime nga fermerët të cilët zotëronin aktet e marrjes së tokës në pronësi dhe donin të pajiseshin me certifikat pronësie, si dhe 241 kërkesa për pajisje me këto akte.